Lumi Drina në kufirin midis Bosnjës dhe Serbisë ka qenë mbuluar me mbeturina për javë të tëra duke vështirësuar punën e autoritetit përgjegjës për pastrimin e tij. Problemi filloi pas rreshjeve të mëdha të shiut që shkaktuan vërshime dhe përmbytjen e një depoje mbeturinash, duke mbushur lumin me shishe plastike, orendite vjetra dhe goma makinash. Pranë qytetit lindor bosnjak të Vishegradit, mbeturinat kanë thyer një membranë zinxhirësh dhe po lundrojnë drejt digës së hidrocentralit lokal. Ky është një problem i përmasave të mëdha, paralajmëroi Dejan Fordula nga grupi lokal Eco Center Vishegrad. Këtu kemi mes 10.000 dhe 15.000 metra kub plastik. Të gjithë lumenjtan janë të ndotur. Ky nuk është problem vetëm për Bosnjën dhe Hercegovinën, por edhe për Serbinë dhe Malin e Zi. Të gjithë duhet të punojmë më shumë për të rritur ndërgjegjësimin ekologjik dhe për të përfshirë në mënyrë aktive për zgjidhjen e këtij problemi. Ne kemi aplikuar për të marrë donacionen nga Bashkimi Evropian dhe shpresojmë që ky problem të zgjidhet sa më shpejt që të jetë mundur. Ndërsa autoritetet lokale janë marrë me pastrimin e mbeturinave për javë me radhë, sasi të tjera mbeturinash po vinë vazhdimisht nga degët e rrjedhës së siprme në Serbi dhe Maltëzi. Përpjekjet e tyre kohë të fundit morën një nxitjen nga një organizatë me bazë në Gjermani që solli një anije inovatore për mbledhjen e mbeturinave të quajtur CollectX. Clemens Fagel nga kompania Everwave tha se pamjet tronditës së të lumit të mbuluar me mbeturina e shtyn kompaninë të ofronte ndihmën e tyre. Ne do të përpiqemi në ditët në vijim të nxjerrim nga uji sa më shumë mbeturina që të jetë mundur. Ne do të bëjmë maksimumin në 14 ditët e ardhshme. Serbia fqi një kohë të fundit u përball me një emergjencë të ngjashme me mbeturinat në një liçen në jugperëndim të vendit. Shumë vende në Ballkanin Perëndimor po përballen me probleme të ndryshme mjedisore. Një nga problemet më urgjente është ndotja jashtëzakonisht e lartë e ajrit që prek një numër qytetesh në rajon.